Tani në skin, ton drejtoreshën e kopshtit se të vje shala për ta marë fjallën. Përshëndetje për të gjithë ju, prind të dashur. Sot është një ditë e veçantë për fëmijët tanë, mund të them lirisht, edhe për fëmijët tanë, sepse kaluan një kohë të gjatë në kopshtin ton drejt një rrugtimi të diturisë. Dash Zoti që këta fëmijë të jenë të lirë, të shëndosh dhe një rrugtim të gjatë drejt diturisë, zbashku në mesin ton i edukuan edukatorit e shkëlqyra Naime dhe Adelina, zbashku me fëmijë tash. Që këta pregatitëm për ju. Ju urojë suksese, jetë të gjatë dhe të lumtur, drejt një rrugtimi të gjatë të diturisë. Jora, Zgjime, Isrën, Maltin dhe Ninën që ta bëjnë hapjen e programit. Dyshe prindër dhe të ftuar,
që zbor, dhe të shohet sa këzim, kemi në në sësja jonë. Ka gëzuar prendër dhe kini dure në gjësë se ka bojmë se bëjmë me qëllim. Për jetimet, mësimet e gëzimet tona në klasën përkatitore po mbarojnë, por me shumë kënaqësi për kohën e kaluar në kopshtin tonë. Narita do e recitoj vjeshën, lartë të mirë kopshti e. Lartë të mirë kopshti e, në ty pata shumë gazet, lartë shokë e shoqe, ka të gjitha, më cvese me dashur, për ndore si vlita, të mirë dhe dita, kopshtin pëllan, me lodra, me kukla, zdo të lypë. Ma, me shkronja me numra, letoren dhe ta mu shplet. Qantën qënë me libra, me gëzem, unë po nisim në shkollësët. E hëna vdik pune, martë në kopshtë shkollë. Dhe më kure tajta, gjitha së përdoj. Këtë vjen e shtunja, jo vash nuk të shumder. A në dit mbeti javën për të fatë plëcuar, kës dit a gjelë dit për të pusuar. Dashuria për nënën nuk mund të shprehet me fjallë, por me vepra, para josh, dromën, duartme të bukura, na interpretojnë Arda, Endrita dhe Ylle. Shika, shika, sa duart e bukra i këmë. Jo, duart me të bukra i këmë anë. Jo, duart me të bukra i në të princeshës. Jo, duart me të bukra i në të gjimaj në nëzë tarta. Shkemi moj vojza, qa pu flanusini. Gjagji, gjagji, duar me të bukra janë ato që i ndim mëj mamit. Gjagji, gjagji, duar me të bukra janë ato që manu në nasa torta. I moj ata ndim më mamit në punë të shtëpis. Po, gjagji, i ndim mëj mamit në punë të shtëpis. Të mojë drita, ndi më mumi në punët të shtëpis? Po, gjagji, ndi mojë mami në punët të shtëpis. Duar ma të bukra janë atu qizdi mojë mami. Në vazhdim, grupi fëmijëve do të interpretojnë këngën Moçale të Lohet. Shine and shine.
muaj të vitit do të na recitojnë grupi fëmijëve e do të na tregojnë veçanditë që ka çdo muaj. Muaj të vitit. Janari, unën janari, dhe grenari, me marë që botën fillën nga rendare. Kur jam skurti, nuk jam pa i urti, vive su masa, mira jesu skazirë. U vinë me një fis, fis me datën tis, ma rua një lule, pak zënë në nëntime. Në dyshën, garman të zirë, fusat e amolet, vishën të plakë të gjekin. Ta shrizet e djivit, një herë më të ngrota, e ditorët mbushën për dit me shumë nota. Qeshur, qeshur e dhe mirë dhe qfar dhe femije, në një në rëndor, lodrat, tjetra në qërshijat. Unë jam Koriko, mua i mëndër, të gjithë femijet i pras në dërë. Së shëllëqin e pi pra, sa plajë me femi, kute që të shkosh këthesh më i ri. Bëhe të pëdyhe, rësë në gazirë, në butës dhe atërë më muja më i mi. Në mëjë në qërëtë dhe fasë të imodhe, të shkëndë të fëmive në shkolla në ndodhe. Në dorë, muaj para futi në kalendar, me fesë në flamurin të shbërë e krenar. Vjeto, ti që viti të ndra nga dalë, të lutë papadim mos e arranë në marë. Dashurin e madhe dhe kujdesit e mësueses ndaj nesh, Anbera do të shprej në vargjet e soj. Mësësja ime, lanë të mirë mësësja ime, ti mësove shumë gazime, a dhe unë kërës të arraj, me dashuri gjithmonë do të kujdoj. Në mua mbole shumë dashuri, krej që nuk i dite e mësove nga ti. Me zemër të thyër, të them lanë të mirë, për mua ke qenë mësësja ma e mirë. Grupi fëmijëve do të interpretojnë këngën Lanë të mirë kopshte e.
se cilas tin ko karakteristikat e soj. Vjeshen stinët e vitit do të na recitojnë Hira, Vera, Narita dhe Molte. Për shëndetje, unë jam ta Vera, vi me plët gazime, vi si korera, vi me ju, vi me të gjithë, vi në mars, vi shtë vetë. Vera, unë jam Vera, ju sjeli, hare, ju sjeli gëzim, dhe pushime, ju shënë në plash, ju shënë në tepë, ju shënë qdo det, ju shënë qdo vet. Unë jam Jesha, të dashur fami, plasuta e peri me vi, ja jeni të kujdeshu me mua, se shka tri me nuk i dua. Gjatë këti vite, ne unjohëm edhe me numrat 0 dhe 10. Pra ndaj, me pak fjollë e shumë dashuri, do të sjellim para jush poezin numrat. Unë jam zereja të poloke, foqe kuqe rëmbëloke, mua shpesh më harone dhe nga neshi në morone. Cool.
Për t'i opër njërë programe, fëmijët kanë përgatitur vazhdimin me këngën Mos ja prishni lumturi. Fëmijëve ju urojmë shëndet dhe suksese në rrugën e dijes. Ne ju falenderojmë që ishit pjesë e programit tonë. Ju urojmë mirëmëngjes. Ambera Gjofa. Shahine. Yes.
bunjoku. Fidaim İsmail.
insieme. Entrita pretene. Osa keç, osa keç, durpër